كسريال من صوت نجاح. Zat që ka bukë e prishtit. Oh my god. Ku ka qu me punu këtë katunari në katin sipër? Zat, o zat. Ben. Qun shka thuj këshis le ta nalë punën. Thule ta nalë punën se problem baj. Sash. Ben, qu po të tham? Qu shko thule të nalën? U shkriva, baba Jazis, me këto puna. O, që është atë papësha, në unë shkrajta për taj, gjithë që të punau. Lotë që ka jeme, që të qka, veç me punë para shkohat. O, kone me ki kable, ka... E, i rëndu shë, ha? E, dikurë këmë bajmë një dorë, baba Jazis. Po. Una marë? Barë paqë? Marë paqë. A të nga marri ka një kafa, nau ka. Qfar kafe, mre? Qka e një të bo? Jam të e mshel liftin. Vishpak, se për një me qëta nuk e kapa. Qka e një të bo? Lifti, dire liftit, po mbyllet. Baba i haqiut, për mbyllet se pi pengujnë shumë këjshia poshtë e nalë të vërtëse. Po, se du të abgji këtë kati këta gjë egzistohet. O, katonari, këllë mërë. Mos guzomi i liftit që i tojmë kolektiv. Kamërën e tjerë këtu? Oj, tajmë, më kalëzotaj mu gjitë e boj mu. Me pare të moj e boj gjitë du. Shkova fillim si cëllit në përbanesa këtive banorve, pronarëve thash e shajtni. Pa nuk e di, na falni, ne jemi nga qyteti, jemi që sava qita ato pimbet. Fap! Pesicit, ale gjeton, kretë të të qesëm, me njerë. Une, po ta një ide, ta shpebojna shpajz njëherë. Po s'la baba ja gjithë, ta një me baba ja gjithë, për frigoriferi shku këgja, po t'kallëzaj. Po, mundër. Oh my god, e dini mërë që na kemi kujtime këtë lift. Që të kemi kujtime? Që të kemi kujtime shumë të rëndësishme. Po ta e për kanë total... anormalin. Në vend që të thë se njeri kam kujtime në shpithat, kujtime në lift kam. Baba Jazis, këto e kemi njës lizën. Kjo, kona ta mom një shpaj më dalësh. Liza ka qenë njerë kështu si projekt, e mas në i këtu e patëm implementu projekt. Subhanallah. Po ta lidhe me kujtimet, baba Jazis, mas i veç qatë në pyte. Se ti vetë po interesohesh e tani, subhanallah. Asha, zoti nuk ka normal në këj blok, apo në onë më në shtot më në gjes me hill. Veç në Prishtin do dhe këtë sene. O, me, ndalu, pap, ndalu, ndalu. Holisa. Qka jenë të bo? Qka jenë të bo? Jo të vjallon ashensorit sin. Qe qka jenë të bo? Jo në raka të naria në shirë. Qika jenë? Veç pak, për një me haqji, qka jenë të bo? Unë e jëmë të bo, këtë pjesën e liftit e këtë pjesën e koridorit, këndi du të aboj me Sarovski. Pse? I komë rendet me zdi ku të jërgjit i parën, që e? Sarovski?
Shomek, ndalë po. Liftin me Swarovski. Po. 16 kila ari i ka parasit haqia, ketë punë dore. Do me thonë, Liza, liftin Swarovski. Normal. Se nuk po nimojme dhe na. Pash, sytë të ka cia i pata. Po tash më shpepen koj këtë djali. Nuk, nuk, ju veç punani, më së mërgjitni, veç të shatë punani. Po, sa më shkon për dore hilti. Po, qoj për drona. Dhe unë e për dore. Me kënë tonë pari është e punë e madhe, ha? Boba i Aziza, marojmë në i palacinku në ti. A, onë me kënë tonë është të qëta? Bashka like. Do me thonë, unë propozoj, ha? Kur dalim prej liftit, të pakten minimumi, deri të hymja me shtru krejt në Swarovski. Do me thonë krejt diamante, me shkëllqy krejt hymja. Edhe që atëheri ishë mbo familja e parë më Prishtin, Swarovski joane. Do me thonë te për inë, mas ini eva. Shumë e kësha majtë nalëna për Prishtina. E te për rajën te me maksimale, ma. Falimin derit. Po dhe po, ma mirat të parën në shtin, libra, e jo ka të narive. Po ku marrësh vesh, tajmi? Po një qitë herim të të shme, ku marrësh vesh, tajmi? Që, i bënë në Siri e ka lexuar ma shumë se gjimësën e ative librave në rafë gjiona gjë, e në asë një cent në kanë gjatë. Ma i kena si më falla, më së prepe. Jo, më stani, boba e gjithë, se qashtë të qyshë për thutë, është kështë në rafë shumë që përshë që. Njerë në Siri, ta shë kështu dhe i bënë në Siri, a? Oh, mërë djali, ja. E mërë nona jeme. Për një vjetë të skime më njotë. Një budalë, o zëtë. Yes! Oh, yes! Se nga trejnë be folë. Po, pali. Po, e kam një lemë shumë mërë, du të doj me juve. Qka u bu, folë? Po, këtë dë gjësë modi. A je u zë? Nuk është kjo, ama një kjo frekë dë ndodhe. Mos kemi e të shatë zonë! Mos kemi të ne! Nuk, e kom fitau rolin kryesor të një regjizor të qekë. Wow! Ti e për nalë! Faleminderi. Shuri me vëndër! Faleminderi, te liqeni i mjelmave, shpa që është liqeni i mjelmave, unë do lu mjelman, rolin kryesor. Fantastike! E liqeni në kushtatë unë vëndër. Në nuk e dim, se nuk jom vendos, ama kryesorja unë e kumë marë rolin kryesor. E nësut jom i thertë me një intervjist, kështë që kom qef këtë të mdjekni, okej? I'm so proud of you! Are you to me? I'm so proud of you! Sabër, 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 a bom pak sabër të kini. Gjike fita? Rolin kryesor. Si ka e minë roli? Mjelma. Leleki. Leleki ndrejsh o mjelma, Leleki ka kam të gjata. Po të dyja të hahën, baba Jazis, bile Leleko, për në komishën e mirë. Pse dhe nuk, pse nuk Halilin, po Leleki të lujshme. Pse Halilis hahën, baba Jazis. Në gjase, aj, regjizori e ko konceptin për orientimet gjinore. E në bost konceptit e ka vendos të bëje mëndrejshë. Dhe me thonë, taluje mjelmën, taluje një gjallë, një mashkull. E shtash, më ka thonë që do t'i depiluj kamët, gjiksin, e në pak vetla t'i ndrejshë, e në është kitë okej. Si, si, gjalli, gjalli Haqjis, Abdirahimi, pi gjipqishti, dhe me thonë, di regulloje punët e kajtë dilberave ndi nja. Që shë ka në kone shkrujt, më hoqë, baba. Si me shkrat, me gjalli Haqjis të bëjt shkët puna. Po, gjalli Haqjis, edhe kërkush nuk udzon mu përzi heq. A u bo, për krajën të me ko, kajtë shmjafton. A mjafton kajtë? Po, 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 mjafton, mjafton. Po, po, mjafton, mjafton. Se e ke gjetë këtë dilberin të jeme, ke gjetë këshau. Mjafton. Ski e fej. Po, bëja gjisë. A? A bën na dyja të flasim diçka jashtë? Nuk imi ne dyja, ne imi ne dy, bura imi. A bën ne dy
kënë ushtaj se në jashtë. Oba. Folë me mërkja në tonde. Babaj Haxhis, a dënë mu bo legjend urbane? Shka në intervjistë. Po për gjithë shkojnë intervjistë me mërkja në tonde? Për gjithë shkojnë intervjistë? Se e ki djallin aty. Qysh për gji? E ki djallin aty, e aj shkojnë e folë, se në palidhe. E ku jeti aty nuk gudzon, e runti. Plus e kom gazetarë në kom shuë që i thonë me të i buda si pytje për Swarovski, për Lefte, edhe ti Delmir, edhe djali Delmir. A më konfër, o me kjenë tonë, mua më barët dalon në intervista televizuarë, se nuk kom prefera o këto sende. Po qysh, me më barë, o baba ja gjithë, po të li mi budale, po del në televizion e s'po del ti. Jo, qëta ma e rekje, se gjino këshohëm në për këto Facebookat, në për këto Instagramat, të li portali, të li budale, gjino këto folë. Ama mu një se në këm hinë, në kreje në këm hinë, se së njëm të e marrë vjeshtë, pjasa, temperatura 300 në ka hipë. Kush e më conë këtë gjallin tim që kujet të baljeti? Përse ki se ka, as tropi nuk e ka, as komët si ka, as ashtin se ka për baljet. As qaropat si ka, baba. Qështë? Po jëndo kësi organizatat qeveritare që i fulin natën. Po, se kjo s'ka, s'ka dhe një përfundim të ndreshe. Ndëgjo, e pa që i tha, që kujet t'i ra i komët? Po, ba, ne, normal, no, be. Thajrat gazetarën, dhe shkoj në intervistun. Ja, s'ka nevoj me thirë, hizë, baba, ja gjithë. Ja, s'ka nevoj me thirë, tash gazetarën. Së është krizë për misafirë, s'pe e shkon kërkoshec, që që veç ki me shku të në emision të lapë, tapë, me thonë erda dhe jemi se ardhën atë. A, mësat. Qa është, përgjone ta qili Instagramin, ta bëjnë një share, edhe të rritën ty atë followersat edhe. Followersat gjion. Gjion followersat? Gjemat digital. U sas, për në me kina si. Kjo, kuptojmë. Lojmë. Hajde, baba. Kumtojmë, hajde. Hajde, kumtojmë. Kumtojmë. Kumti, kumti. Abdirahim! Po, që, baba? E në une dhe ven intervjist me taj. Ki vital dhe një rol, a? Vital dhe një rol. Po rolet i marrë vetë, unë ku të du, gjithë du. Nause! O, fërë të haqë! Mërëm të nuse! Mërëm të nuse! Së e gojen! Se të ndjirë shpirtin me që të dëdur të ndjire! A të po onë ty, a ti mu! Urna, haqë, baba. A ju lutë më bëni gati kostumin e intervistave? Pa tjetër. Ha! Majerie! A shkojmë o Mike Antoni? Po, veç... E kuptaon ato. Bërloku, bo, ta dish. Mos ga bë me njoftu me regjisorin. Se ta merë rolin kë. Kesh pagun për me ta më rolin. Mos ga bë. Okej. Re, që ajo nëna ja mutra nuk rejtë? Për që ajo po? A mu në konuse, a të e konuse? Një shpi budon. Bashka like. Qa din, fmija, qa? Logikonomia. Shukus të ndëruar të debatit të vokt. Logikonomia. Dhe bleva këtë majbaqin e ri. E mora? E mora, po. Qa dhjë, dhjë, zemrë, ja kemi harru një USB në kry. USB-ja ka qenë e jemi, ja, personalit. Mësë harrojmë, në këtë edicion speciale kemi pozitën dhe opozitën. Në gjëmë. A, u që? Një dita, i kështë shalaujme. Vesh kërë do një keqapë. Ne, keqaupi!
cili për juve këtë datë ka thonë katedralën pak me këthynjë në nëmë? Krishtina ka shumë sheshe, do të bëjmë disco, qa-qa-qa, do të bëjmë tai chi. Qka je tek në qëtë tai chi se për mbje keqe me për mene? Se si kryetari i Prishtinës e njës ditën, ha? Shumë interesant. Data, abdes nuk merës, ka to e di si gjithë. Mis. Wow. Së përnë atë? Qa dinë, fëmija, qao, logikonomia. A ju kujtohen, Nazi e Shenulli? Eh, po kthehen. Po za, e kom një qpuf. A du? Po, ha? Po, a du meni? A du t'al qrej? Po, po, barë. Tuft në ambjen syrë. Po, në ambjen syrë, në të shumë, po, në ambjen syrë. Tuft në ambjen syrë. Qa fështu? Qa la ish grimo ish bunitu. Qa të më thonë, qa të më thonë kja? Në dalë ti një një një. Kjo është arsimtari, ja? Kam përshtypje se kam probleme me senzorët elektronik. Kjo mu më ka këshilu nga dhe dyrë. Po dhe po. Ti ke i prasheve, sa hua, i prasheve. Po. Arsimtari, aman, mama që të vërë të mërë. Po, po, po. Të më drejsh që venin të hongë gjithë. Ven me se hire. Kesh o puna, vlo, kesh. TVN në kanalin 7 në Telkos, në Vola, kurse në krejt platformat e tjera në kanalin 19. TVN gjithandej. Bashkëllar, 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 bashkëllar. Qëllo, më folë dhe një budalala këta i mrenda. Në no, këllun dhe foli për baletin. Që këtë lafin baleta, mu ta zavendësush me shembul vale populare, bashkëllar. Kam njësoj, bëha që i baba, janë di gjojat ndryshme, shtaj se një zamensoj që ato. Mos ja u bdjallit vetë besimin, baba, ja gjithë li. Merë, merë. Kush është për intervist? Këta, këta dy janë. Tja s'po dona si iftum. Jo, jam e si jam iftum, po kam qef këta dy letë promovohen. O, me kënë tonë hajde, benete? Pas, jem hargjuhu në baba, ja gjithë, nuk kam qka flasë mu. A me hajde, me kënë tonë. Asë më thuj dy herë, baba, ja gjithë. Pa, hajtë për me kënë tonë në tajmenje. Pa, bi. Okej, vazhdo një veç për para. Hajtë. Okej, për sot u kry. Shumë faleminderit, je i lirë me shku. Ku sa zhurmë në pas ka pas bo? A, për drejtojmë që këtë salën edhe ulemi shohim emisionin, intervistën. Se, me nëzit po pres. Vërë që të të qitë. Përshëndetje shikues të nderuar, sot kemi një emision më special. Jo për faktin që ka ndodhur diçka speciale, po për faktin që në studio për herë të parë kemi të ftuar dhëndër, babain dhe vjerin e tij. Kush jeni ju? Përshëndetje. Mua më kalon gruaja në bregdet. Pas një martese disa vjeçare, të shkëlqyer mla me displozhës. Klym me 50. Nuk ish në botë situatë ma të ronë se kjo. Kush është gruaja juve në qofë se nuk është shumë personale? Merita, sopranoja e famshme. Kjo nuk është normal, defi! Valla djale, kam ish moti nuk është normal. Ju jeni profesor, apo? Shuj. Kom qenë isha. Po tash ma nuk jam, tash jam një bur, i shtyër në mosh, i thyër dhe i dashuruar deri sot s'komo. Pra jam një gjendje jashtëzakonisht të rënë. Kemi këtu në studio dhe balerinin ton i cili së fundmi ka fituar një rol tek shfaqja Liçeni i Mjelmës. Mirë se erdhe. Mirë se u gjeta. Atëherë, a na tregon pak si e morë lajmin për rolin kryesor? Kanë më se lashtë gruja në qasë situate që shumë kalon mu. Po, kush me mdon mu e sopranoja. Po, as armikut matë madhë nuk ja kësha dëshiru një qasë situateve. Po, e kështë, kalëzëm ti mu, e kështë lonë ti burin tënë në plashë. Dëgjo, kjo është një tem tjetër.
Tim tjetër? Ja. Kallëzëm ti mu, a e kishe lonë burrin tënë në plozhë? Po, ju. Me kjenë tëmë. Dhe me thonë, avradi i merë, avradi gjë është sui merë, nuk e bon një gjotë atil. Dhe gjo, kjo është shumë tim personale. Po, pikrisht për personale edhe e nisa une. Pse është tim personale e nisa? Pse une jëmë të vujt që sa? Une po du me mu këthy merita. Edhe une tash e di që jëmë në televizion këtu, edhe ju muni mi bu këto peticione, qa do, në shkrime, këto mi mledhë. Dë bohëm 10,000 veta e të bindim merita me mu këthy se diqa. Diqa, po do mune. Une, ose që hajde ju merita, bënë dhe naj avrat tjetër, naj gru tjetër. A ka naj këtu mu lajmru për shamull, mundet mu lajmru këtu në redaksi, në i grup kush do që tjeta jo dhe me mboqore o vla. Goje mërën goje, oh my god, kë pas ka lujt. Pakten është i sinqirt. Nuk është e në mua me qeni sinqirt, shpirti i mamit është demode. Mirë shpesoj që kjo informat jetë plasuar tek publiku jonë. Indëruar zotrinë e Zhdet Musbajdi Qamili, pjesa e tretë, ju keni shëndruar ashensorin e apartamentit nga një lift i zakonshëm, nga një ashensor normal, në një ashensor Zvarovski. Sakt. Po të gjoj, madhi zotë më ka dhonë shumë pasuni, po për dalim për njerëve që kam pasuni, unë e pasuni në ndaj me miqët e mi, me shokët, me majkin Anton, a kuptuan? A nuk ditë shtë me mirë, si kur... Jus i lymë me 50, po të shakon i lymë me 30, në kish pjek djeli. Plus i lëndë, plus i pjekë. Po ishë një ajgore, mëre, me në plazhë aty me mu, i thike një babi, i thike djallit vetë, më slypë akullure se në lënë momi. E kush me lënë mu, sopranoja, he, mëre, kanë Antoni, një legendë. Pa, di kush jëmë konë une, a e din që krejtë, femë në atune që i kanë bo për mu, i këmë lënë për meritën. E ajo, me më lënë mu. Kanë Antonin, hemëre, baba ja gjithë, ku shëmë kohë nëne, po me kanë e meri ta. Nuk është ashtau, ka një ka është të uta, kupto, po i shkone në kjo hajde, nuk është dhe një problemi madhë. Atëherë, qëfar është baleti për ju? Gjion baleti për mu? Po. Vesh një minutë. Baba ja gjis. Shumë bukur. Atër, shumë mirë bini, a na të regon pa ku e gjeni inspirimin? Dhe haqia, mu më përkrahëm, për këtë gjojët e nuk i kam inspirim këtë për vale, për balete, kam inspirim e në për jetën këtë. Unë kërëm koni vogël, Haqia mu më ka bëgjej, e në fustona më ka bëgjej, e në aso për të li më ka bëgjej, e në sajere gjim më ka po mu të lujt më ka përkra, e në përqëta unë Haqin e kom ketë, dhe me thonë, për këtë gjojat mu Haqia më ka në nefë. Atër, Haqia në të regon pak, si është jesh baba i një djali që do atë shumë valetin? Po, është shumë rëndësishme, e në është ndërri madhë, jëmë ndërëm gjë gjallë jemë lumë balet, ama ka hinë do ujna gjë nuk dhe qesën maherë. A kuptonë, që kjo është të ketë? E në haqia din të luje balet. Po, hec dhe lujmë një pjesë bashkë. Që është dhe lujmë? A jemë halo live? Po, ende jemi live në studio. Merita, e Vlad, kësi zemër, Merita zemër, po të apeloj, këthemu, po apeloj të diaspora, se diaspora ko pare, e diaspora, hapën një fund, e gjë, bën një do pare bashk, e mledhni e qëmni mu, se për kushte ekonomike më kalon, apel diaspora. E pash intervistën, sot.
qysh adin shumë hapta se the, adin para krejtve. Po, a? Mhm. Ama ke shumë cute, tepër cute. Qysh po menon cute? Lezeqëm, shumë lezeqëm ke. Po, a, qysh po menon? Hecë po më fletë, të më thonë hecë kukur gjumin sy s'kam. E qysh i bohat, mare? Ku jonë këto materialet e liftit? Valla, do këti kanë gjujtë fëmija e lagjës, se i pash diçka të gjujtë me material. Po, a? Për qatë gjëmë, asë mu s'po më merë. Dyve s'po na merë gjume. Na kalon gjumi jetim. Jetimin do të me përgdhel. Qaj ki do shpreja, Anton, o zot. Ama prap kjut. Qmend kjo blok, a punohet mërën 7 më nxes me hilt? O, bek, ndalu pak, ndalu, ndalu pak. Ur dali, zha. Ska lidhe qështi jështi, qështi jështi jështi. Bidin se. Ky serial mundësohet nga... Të vëni në kanalin 7, në Telkos, në Vola, kurse në krejt platformat e tjera në kanalin 11. Të vëni gjithandej.